Voglush shqiptar që shikoni në ekran dyshohet se vuan nga një sëmundje rrallë gjenetike, që ende nuk është mundur të diagnostikohet në Shqipëri saktësisht, pasi lypen analiza teje të shtrenjta të ADN-s, që kushtojnë deri në 3000 euro në rrugë private dhe për më tepër nuk realizohen në Shqipëri. Familia Varfër nuk i ka aq para dhe as ka mundur t'i siguroj borxh tek ta afërmit, por se ndihet me shumë fat pasi të gjitha shpenzimet për analizat e deri tek dalja e diagnozës janë marrë përsipër nga një prej mendjeve më të ndritura të gjenetikës në Europë, profesor Arne Rufs, që prej shumë vitesh asiston ngushtësisht spitalin pediatrik në QSUT. Dr. Rufs është një nga shtyllat e Universitetit Prestigjos të Rostokut në Gjermani dhe një herazi themelues i një prej laboratorëve më modern në botë, CentoGen, me seli po në Gjermani, ku vijon kërkimet e tij në fushën e gjenetikës së avancuar. Prej 7 vitesh profesor Rufs viziton sistematikisht Shqipërinë bashkë me ekipin e tij mjek dhe laborant për të asistuar falas kolegët shqiptar të Spitalit Pediatrik në analizimin, diagnostikimin dhe vlerësimin e plot të sëmundjeve me bazë gjenetike tek pacientët e vegjël. Mjekun gjerman e gjem në krah të mikut të tij shqiptar, profesor Pascal Culufi, në një nga dhomat e vizitave në katin e parë të pediatris, tek vizitojnë fëmijët e sëmurë që nuk kanë ende një diagnozë. Pas një dite tepër të lodhshme me mbi 60 vizita mjekësore pediatrike dhe po aq protokolle analizash të kryera me stafin e tij, e shkëpusin paksa nga puna doktorin sa për t'i bërë disa pyetje për misionin e tij human në Shqipëri. Ne sot kemi parë një numër të madh pacientësh që u njihet diagnoza që u ka shkaktuar sëmundje të cilat janë të përfshira në studime klinike, por nga ana tjetër kemi parë rreth 30-40 pacientë vegjël të cilët nuk kanë një diagnozë të caktuar klinike që mund t'i ketë shkaktuar sëmundjen që kanë, por dyshojmë që këto sëmundje apo simptoma janë pasojë e një sëmundje të caktuar me bazë gjenetike. Por ajo që është e rëndësishme është që në gjithë këto vite bashkëpunimi, ne kemi parë mbi 1000 pacientë të vegjël shqiptar dhe në 60% të tyre ne kemi arritur të vendosim një diagnozë. Pra, kemi zbuluar shkakun e simptomave dhe sëmundjeve të tyre. Vitet e fundit, mjekët gjerman me në krye profesor Rufs kanë aplikuar në Shqipëri një nga teknikat më inovative të diagnostikimit të mutacioneve gjenetike përmes kampionimit të pështymës. Ne kemi analizuar deri më tani gjakun e pacientit, ndërsa këtë herë kemi futur një teknik të re përmes analizimit në laborator të pështymës së pacientit, dhe kjo është një risi inovative, pasi marrja e pështymës është një teknik më e thjeshtë dhe më pak invazive, veçanërisht për diagnostikimin e fëmijëve. E gjithë puna e ekipit ekspertëve gjerman konsiston në marrjen e kampionëve të gjakut dhe të pështymës tek fëmijët e smur që përzgjidhen nga mjekët e spitalit pediatrik, dhe më pas kampionet analizohen në Gjermani për të arritur tek diagnoza përfundimtare dhe kura e dur. Both materials, the blood and the saliva. Pasi marrim materialin, ne ekstraktojmë ADN-n dhe më pas kjo i nënshtrohet sekuencimit dhe leximit të informacionit gjenetik të pacientit. Nxjerrim një përfundim ose konkluzion dhe bëjmë një raport, të cilin më pas ja dërgojmë partnerëve tanë në Tiranë, drejtuar nga profesor Pascal Culufi. Në raportet tona, ne japim një emër të sëmundjes që ka shkaktuar simptomat tek pacienti, por gjithashtu mund të japim edhe rekomandimet tona mbi trajtimin e këtyre sëmundjeve, për shembull, siç është sëmundja goshe, njëra prej tyre. Ne jemi të lumtur që mund të ofrojmë mundësinë e diagnostikimit dhe implementimit të teknologjive të reja më të avancuara në vende si Shqipëria që nuk kanë mundësi për t'i realizuar. Dedikim pafund pacientëve tan. Me këtë moto profesori e nis dhe ngrys ditën, i zhytur në punët sa në laboratorin e tij në Gjermani, e sa në spitalet e vendeve më të varfra të globit, ku bashkë me ekipin ofron falas shërbime teje të shtrenjta, si dhe çon përpara studime për të ardhmen e gjenetikës dhe aplikimin sa më të mirë të asaj që njihet si gjenetika parandaluese, që në thelb përkthehet me diagnostikim dhe kurim të hershëm të sëmundjeve gjenetike, shumë herë se ato të shfaqen dhe të marrin jetë. Një shembull shumë i mirë i gjenetikës parandaluese është rasti i aktores i mirë njohur Angelina Jolie, e cila në familjen e saj kishte të bartur apo të trashëguar një mutacion gjenetik specifik
që në çfarëdo rrethane do të shkaktonte zhvillimin e kancerit të gjirit në të ardhmen dhe përrjedhoi tek Angelina Jolie dhe tek antaret femra në familjen e saj u zbulua prezenca e një mutacioni specifik në gjenin BRCA1. Për të shmangur mundësinë e zhvillimit të sëmundjes, ajo ju nënshtrua një operacioni si mastektomia radikale në të dy anët dhe më pas u bë plastik e gjirit, duke çuar nga 100% mundësinë e shfaqjes së kancerit të gjirit në 0%. Pas ndërhyrjes, Jolie nuk ka më mundësi të zhvilloj kancer të gjirit. Ky është një shembull shumë i rëndësishëm i rolit të gjenetikës preventive në parandalimin e sëmundjeve tek pacientët, duke i diagnostikuar ato përpara zhvillimit të këtyre sëmundjeve. Nga të dhënat e analizuara deri më sot tek pacientët shqiptar, Dr. Rules ngresi shqetësim ekzistencën e disa vatrave të nxehta, të anomalive të rënda gjenetike të shkaktuara nga martesat brenda fisit. Nuk mund ta themi me siguri që numri i sëmundjeve gjenetike është shtuar apo është paksuar në vitet që ne kemi qenë prezent në Shqipëri. Por, në Shqipëri është prezent një fenomen që njihet ndryshe si bashkëgjaksia dhe ka të bëjë me lidhjet martesore brenda të afërmve që rrit mundësitë e shfaqjes së sëmundjeve të caktuara gjenetike në një familje. Për këtë arsye, te martesat e lidhura brenda rrethit farefisnor, shkaktohet prezenca e sëmundjeve gjenetike në disa zona të caktuara. Në këtë mënyrë, shfaqen disa sëmundje gjenetike që janë shumë specifike për një zonë të caktuar. Gjithashtu ne jemi duke u përpjekur për të kuptuar ndryshimin ndërmjet etnive për sa i përket materialit gjenetik. Vendi juaj, Shqipëria, është një pikë shumë e mirë bashkimi popullatash ose etnicitetesh të ndryshme, pasi vendi juaj ka patur lëvizje të shumta ndër vite me ardhjen e popullatave turke, kristiane, ato italiane, slave, duke na ofruar në këtë mënyrë një informacion të rrallë e të çmuar gjenetik nga kryqëzimi i këtyre popullatave. Në harkun e 7 viteve të bashkëpunimit të ngushtë, mjeku i njohur gjerman dhe ekipi i tij kanë vizituar Shqipërinë disa herë në vit, duke krye falas qindra vizita dhe analiza laboratorike dhe diagnostikuar shumë sëmundje të rralla tek moshat pediatrike. Deri ditën që pandemia mbylli të gjitha rrugët e komunikimit, çka bëri që profesorit i mungonte për afër një vit shërbimit të pediatrisë në spitalin Nën Tereza, por si thot dhe vet, veç mbylljes nga pandemia, asgjë tjetër nuk mund ta ndalë bashkëpunimin e nisur me kolegët shqiptar. Sa i përket bashkëpunimit me spitalin pediatrik në QSUT, unë shpresoj të jetë i gjatë, sepse ne jemi akoma të rinj. Nga ana tjetër, diçka që do shpresoja unë të ndodhte nga pala shqiptare është rritja e informimit të publikut mbi ekzistencën e sëmundjeve gjenetike dhe rëndësinë e diagnostikimit në kohë të tyre, në mënyrë që të shmanget barra e këtyre sëmundjeve, veçanërisht për sëmundjet që mund të parandalohen dhe trajtohen duke bërë ndërhyrje në kohën e dur. 7 vitet e bashkëpunimit të ngushtë me ekipin e mjekëve gjerman me në krye profesor Dr. Arne Rulfs vlerësohen si 7 vite suksesi dhe arritjesh tepër të mëdha nga dy profesorët e njohur të pediatrisë shqiptare. Deri tani janë kryer mbi 3000 teste gjenetike, enzimologjike dhe biomarker, për të cilë vetëm analiza gjenetike mjaft të kushtueshme, sikur se e dim, sidomos për nivelin ton ekonomik dhe pamundësisë së sistemit ton për rambursim, mund të jenë rreth 2000, pra nga janë diagnostikuar 3-400 të sëmurë me sëmundje të lindura gjenetike dhe janë identifikuar rreth 100 sëmundje të ralla. Me pak fjalë, kjo mund të cilësohet një sukses jashtëzakonshëm. Kam njohur dhe kam prekur ndihmën që ai ka dhënë për zgjidhjen e çështjeve të vështira në pediatri dhe kam njohur për kushtimin e tij për të ngritur në një nivel më të lartë shkencën e pediatrisë shqiptare. Për kontributin e tij tepër të vyer në diagnostikimin e qindra fëmijëve shqiptar me anomali gjenetike, profesor Arne Rufts është nderuar me çmimin honoris causa nga Universiteti i Mjekësisë në Tiranë.